Prokuroria e Tiranës përfundoi hetimet për pakistanezin Fadi Aluan dhe e çoi në gjyq për vrasjen e vajzës së tij 24 vjeçares Rayan Aluan në shkurt të vitit të shkuar në Tiranë. Ai do gjykohet në mungesë për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese, vepër që parashikon dënimin me burgim të përjetshëm. Libani refuzoi ekstradimin e 49 vjeçarit drejt vendit tonë në shtator të 2025-s dhe pak javë më parë gjykata e Tiranës deklaroi ikjen e tij nga drejtësia dhe i caktoi një avokat kryesisht. Ngjarja e rënd u regjistrua në shkurt të 2025-s në një apartament në Tiranë, ku ata u akomoduan pasi mbërritën të dy nga rinasi. 49 vjeçari vrau me thik vajzën e tij duke lënë trupin në një nga krevatet e banesës, ku u konstatua nga pronarja. Motivet e ngjarjes janë ende të paqarta, pasi hetimet nuk arritën të zbulonin shkaqet, edhe pse disa të dhëna të ardhura nga shteti gjerman, vend ku jetonin, treguan se ata kishin pasur konflikte.